Zoti Drama do t'i bënden ndërë dhënja dërhis, duhet kishe dhënë dërheqen, është kërkuar nga i pjesë e deputetet edhe në rrjetet sociale, deputetet opozitës, përfshirë dhe mua që jam tu, është kërkuar që Zoti Rama duhet hedhi hapin, duhet tërhiqet, duhet t'japi dërheqen për të shkuar para drejtësisë, për të gjykuar drejtësia si njëri, si njëri te alëm drejtësinë interese. Zoti Rama nga ana e tij një ditë më parë tha që unë nuk kam zero lidhje, zero akuzë ndaj meje, nuk është drejtësia amerikane. Nuk është normale ajo që e ka marrë për si për një gjë. Atëherë nuk është normale që kur i duhet Zoti Rama një njerëz ta ketë në krah, një përfaqësues të lartë të FBI siç ishte zotëria, ta kishte në krah, e prezantoi si një mik, e kam mik, e kam shumë mik. Është një ndër miqtë e mirë, miqtë e mi më të mirë. Dhe sot që ai është në kushte të tjera, thotë unë se kam miq, nuk do të thotë që unë flemetan. Nuk është miku im.